Të programit të drejt për drejt Mirëmëngjes Shkodër. Sot në këtë studio unë jam së bashku me një zonjë të nderuar, artiste. Në regjistrin e vokal të saj ajo këndon si mezzo soprano, por në veprimtarinë e përditshme është pedagoge vokalit, por edhe e muzikës në Universitetin Luigi Gurakuqi. Sot së bashku me mua në këtë studio është Mimoza Rakaj. Mirëmëngjes Mimoz, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Merita, mirë se u gjeta. Sa bukur zëri që në fillim një artiste na përshëndet. Si ndjesh me fillimin e ditës, zakonisht e impenjuar drejt destinacionit? Sot është më e veçantë sepse unë kaloj çdo ditë këtu, nga ju, por unë ndala për këtë ftesë që ju mbët dhe jam e nderuar. Dita ime është e zakonshme me fillimin e mësimit e tjerë me këto detyrimet që janë pastaj në familje e tjerë. Një grua ka shumë angazhime, por meqense do të hedhim paksa vështrimin tek aktiviteti juaj, unë do ta ndalja në aktivitetin e skenës, i cili për hir të vërtetës ka qenë me një ecuri mjaft të mirë, por edhe në aktivitetin pedagogjik të mësimdhënies. Në fakt, të dyja këta kanë për bazë zërin tuaj, i cili ka një regjistër paksa të veçantë, nuk gjendet i shpesht, mezzo soprano. Ndjeni e bekuar nga Zoti për këtë fakt? Tashi, zëri kur e ke, do të thotë që të duket diçka krejt e natyrshme. Që secili që ka atë timbrin e vet, atë përcaktimin e zërit vet, e ka dhe e mbron, si të themi, atë dëshirën, atë lumturinë që ka atë timbër zërit. Por duke qenë se e the pak më përpara që është një timbër shumë i veçantë, shumë i rrallë, normal që po. Në Shkodër në fakt jemi dy dhe veriu, siç po shohim, shumë prodhon talente, shumë zëra të bukur, shumë timbre të bukur. Jemi dy të tilla, unë dhe profesoresha kolegja ime, Rita Dervishi, e përshëndesim. Mezzoja të plot, mezzo soprano, po shpresoj që të ketë tepër në të ardhmen. Në fakt, ajo që vlen të përmendet është puna në zhvillimin e vokalit, në mbajtjen, në parametra, por edhe ajo nismë që secili e ka nga fillimi. Ndoshta ti nuk e dije në fillim që një vajzë e vogël, Mimoza Rama, shkon në festival, këndon në festivalin e Pionierit, por aktivizohet edhe me shkollën 8 vjeçare, 8 hershme Docmazi, me mësues Pierin Gjyshja. Ka qenë një fillim entuziast, apo jo? Mirë, po thua, unë në fakt e maj mend veten gjithmonë duke kënu, duke aktivizu, duke shku vazhdimisht në prova për të zhvilluar këtë zë. Ka qenë e bukur kjo periudhë? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Zotni Pierin Gjyshja ka qenë ai i cili na ka përzgjedhur që në nderim dhe mirënjohje. Patjetër që po, njëri pa lodhur dhe me gjitha vlerat që mund të ketë një mësues. Nderim për atë brez mësuesish, Moza kanë punuar shumë. Sakrificat jashtëzakonshme, ashtu është. Dhe më ka përzgjedhur gjithmonë me korin e fëmijëve, pastaj më evidentoi si soliste në shumë programe që organizohet e shkollave, gjitha shkollat në fakt kanë organizuar shumë programe në atë kohë, konkurse ndërmjet shkollave 8 vjeçare, ka pas mjaft, do thotë. Një hero pata çudit shumë sepse më zgjodhi një këngë pak si folklorike, pak si dhe thash, nuk e di, mu dukte se ne ishim mësuar me këngën popullore, por më shkoi shumë ajo këngë, më përshtat. Cila ka qenë? Nuk më kujtohet, po ka qenë e veçantë në krahasim me tjerat. Po, nuk më kujtohet. Më pas ka qenë klasa 4 e 5. Vogël shumë. Prandaj. Ti shkove edhe këndove edhe në festivalin e Pionierit. Po. Në fakt, profesor, po themi prapë, zotni Pierini na adresoi tek shtëpia Pionierit që ishte atëherë, dhe që
u dynte, po themi nga shumë fëmijë në rrethet të ndryshme dhe unë me plot shokë shoqe tjera tek zotni Leonard Deda për të na provuar edhe ai do thot na për të qenë pjesëmarrëse në korin, pastaj edhe ai në disa koncerte, festivale, po më shumë festivale lokale, me ka evidentu si soliste. Kam qenë edhe pjesë e korit shumë, e komplekseve, por edhe si soliste në këtë po, ajo që të dallon është hapi që more drejt një profilizimi. Pas klasës së 8 ti more një vendim dhe konkurove në shkollën e mesme artistike, atëherë është quajtur Shkolla e Muzikës. Si ka qenë ky moment, sepse me sa di ke patur një pedagog shumë të suksesshëm dhe ne po i përmendim të gjithë, kemi nderim dhe respekt. Ka qenë profesor Ferit Bala, e përshëndesim. Patjetër që po, mirënjohje edhe për profesor Feritin dhe falënderime pafund për punën që ka bërë me mua këtë rast dhe me gjithë bashkëmoshtarët e mi dhe me brezat një pas një. Ti mësove që ke një regjistër të veçantë. Unë në fakt ishte atëherë që të bëheshin 3 kërkesa për të vazhdu shkollën. Dhe unë në 3 kërkesat kisha dhe shkollën e muzikës. Me njoftojnë pastaj që duhet të paraqitesh në konkurs. Me thënë drejtën, edhe kisha dëshirë, po kisha një stepje, nuk e di, se thoja konkursi ishte hera parë që u ballafaqosha me konkurs. Dhe aty fitova. Patjetër ishte një komision që më mend fakt zotni Feritin patjetër, por edhe zotni Tonin Zadeja që ka kanë pjesë nderim për profesor Toninin dhe të tjerë pastaj që nuk më kujtohen dhe u shpalla mas disa kohëve më ardhi përsëri përgjigja që ti ke fituar me këtë shkollë. E di ti që ishe mezzosoprano, e kishe idenë e këtyre regjistrave vokale? Jo, nuk disha se isha mezzosoprano, por gjatë punës pastaj profesori duke punu me vokalin, duke fitu teknikën vokale gradualisht, atëherë u evidentu zëri im dhe profesori pastaj filloi edhe programi të fokusohej tek zëri im, pra se gjithmonë është kjo që patjetër nxënësi duhet me nxjerr një herë vokalin me pa ngjyrën e zërit, pra timbrin që përcakton se çfarë regjistrit keti, se regjistra janë të shumë edhe mezzosopranot janë të ndara, lirike, dramatike, sikurse janë aq më tepër dhe soprano, sepse gjithmonë ka me shumicë soprano. Dhe ishte zëri im pra në këtë timbër, në këtë ngjyrë të zërit, që në atë kohë dhe pastaj gradualisht fillova dhe unë të bindesha dhe të kuptoja pa, por nuk disha unë se që është zëri mezzosopranos në fakt, ja. Por në fakt asgjë nuk ishte e gabuar, sepse tashmë rruga jote ishte vullosur, sepse nuk ishte thjeshtë të fitoj edhe konkursin për Institutin e Lartë të Arteve. Kanë qenë parametra, nuk gjykoj, mund të jenë përsëri, por me qenë se është pak a shumë koha jonë, e dim që kanë qenë disa parametra të patolerueshëm profesional. Fitove dhe vazhdove Institutin e Lartë të Arteve, po atjetër pra se mas mbrojtjes së diplomës në shkollën artistike ishte caktuar mas disa muaj data e konkurimit në shkollën e lartë dhe aty ishin nxënës, po themi, nga gjithë Shqipëria që konkuroshin për varet, pastaj sa ishte plani atë vit ishin 7 kanto që do të pranoheshin, por pastaj nëse do të ishin edhe më të mirë ose edhe më pak pretenduesa, do të thot ato që meritoshin, por gjithsesi ishin 7 dhe unë isha në atë 7 shef. Konkursi ishte aty patjetër me figurat disa i kisha ndëgju vetëm emrat, disa jo, se ishte edhe mosha atillë që akoma Nxënëse cilës mjeshtre të vokalit keni qenë? Kam qenë nxënëse e mjeshtrit të zërit profesor Gjoni Athanas. Si ka qenë të punoje me Gjoni Athanas? Dhe koncert maestre, në fakt se është e rëndësishme edhe kjo, që unë kam pasë Maria Antoniu, motra e violoncellistit famshëm. Gjergja në të dy ato sot nuk jetojnë, as Maria, as
Gjergji, pra që ishte një violoncellist i famshëm, por kjo ishte me një kulturë të jashtëzakonshme. Këto dy ishin korçar, pra. Këto patjetër që fillon të pëlqenin zërin tim, punën e tjerë, pastaj këto ishin hapa të... Si ishe të punoje? Nga i herë shpejt, nga i herë ngadalë. Çfarë mendon se ke fituar nga mjeshtria e këtyre artistëve të mëdhenj? Atëherë, profesor Gjoni kishte një kulturë shumë të madhe muzikore. Dhe kur jepte një arje, po themi, ose edhe një ushtrim vokal, ajo nalte frazë për frazë, dhe duke dhanë edhe periudhën kur është shkru kjo pjesë apo ky ushtrim, duke pas parasysh që një gabim të vogël për shembull që unë mund ta bëja unë edhe kushdo se ishte proces pune dhe ishte gjë e pashmangshme, nuk lete, nuk tolerote për me kalu. Duhet mu kthy, duhet me zbatu kështu siç ka kanë ajo dhe më thanë që ka kërku kompozitori. Ne tash nuk kemi kompozitorin këto që të na thonë, por ne jemi ato që duhet të kërkojmë studentave për sosmërinë. Për sosmëria është e vështirë mu arrit, po ama ti afrohemi, të kemi nivelin. Po mirë, me qenë se ju thatë që këto dy mjeshtra me të cilën ju keni punuar, shumë preciz, ishin korçar. Unë e di që në repertorin e këngëtarëve patjetër repertorin e këngëtarëve lirik duhet të jetë në një farë mënyrë edhe një arje shkodrane. Ju afronte arjen shkodrane, jaren shkodrane? Edhe në qoftë se sa afronte, e afroshe unë arjen, jaren shkodrane, pra, dhe patjetër që ishte në programet, po ishte ndoshta në një jare që, sepse jo të gjitha jaret mund më shkojnë mu ose një personi tjetër, pra duhet me ditë edhe këtë pjesë që qatë shkon për vokal, qatë të përshtatet për timbrin e tjerë, dhe ka pas raste që unë kam thënë profesor, ti ma ke dhënë këtë, unë do të mësoj këtë, por më pëlqen edhe kja. Pra ka kënë këtë diskutim i lirë, ka qenë edhe në Shkodër kështu, disa herë, kur ishim në vit 4, sidomos që kishim marrë një pjekuri relativisht të caktuar, por edhe në Shkodër dhe kishte, domethënë kishte një patjetër thotë me shumë dëshirë, dhe keni thotë ju shkodranë që ne sado që t'i këndojmë këto jaret, nuk mund t'i këndojmë absolutisht kursi ju. Pra ishte një vlerësim. Në fakt edhe ne i thoshe ato serenata, pavarësisht ju i keni karakteristike të zërit, të dialektit e tjerë. Në fakt pas mbarimit të shkollës së lartë, keni patur ndonjëherë mendimin apo mundësinë që të mos ktheheshit në Shkodër, apo ju kthyet me shumë entuziazëm në qytetin e lindjes? Ky entuziazmi në fakt ka qenë shumë me i pari që mu ka bërë për me ardhë këtu në Shkodër. Shumë kam pas, domethënë, propozime nga profesori dhe nga, do të thotë, ato zvishin në emër të profesorit, sepse profesori ishte pedagog, por ishin nëpërmjet profesorit. Nëpërmjet profesorit. Për teatrin Opës, po ishte një diçka aty, u do të që 1 ose 2 vjet më ndaj në kori të teatrit Opës. Pastaj u zhvilloshin përsëri ato audicion, pavarësisht po them se për mezzo soprano në çdo lloj periudhe të shkollimit ka gjithmonë është një mezzo soprano, janë 5-6 soprano, gjithmonë ka pas, dhe ishte ajo mundësia shumë e mirë që për të evolu, pra, dhe me kalu soliste, po unë kisha dëshirën, duke pas parasysh edhe dëshirën e prindëve të mi, duke pas parasysh sakrificat e jashtëzakonshme që kanë bërë për me majt mu në shkollë. Atëherë unë e zgjodha këtë që të vej me shumë dëshirë. Dhe nuk ishte ajo dëshira për më ndaj prap nër konvikte, një mbështetje nuk e kisha. Dhe zgjodha Shkodra, thash, është shumë e mirë, shumë me aktivitete, në fakt shumë ka pas atëherë. Çfarë aktivitetesh mbani mend, sepse keni qenë edhe vazhdon të jeni, po
me shumë aktivitet në skenë, nga shtëpia e kulturës, aktivitete me muzikën e ngritur, do të thoja, me arje, me pjesë lirike të njohura, ju mund t'i sillni më saktësisht në mendje. Në fakt, unë isha pjesë, pastaj u përsëri, shkova dhe u bëra pjesë e korit të shtëpisë kulturës, që aty ishin plot edhe solista, por edhe jo. Kishte edhe amator aty. Dhe përzgjidhesha her pas here për të bë ndonjë pjesë solo. Por gjithsesi unë nuk najta duar kryq, si thohet, dhe në 83-shin, 82-shin kam kry atë Akademinë e Arteve në 83-shin. Kam bërë një koncert recital me koncert majster Gjon Saraçi ose Zotni Nino që ne Zotni Nino, respekt, e kam pasur edhe unë mësues. Pra kur fillot e Zotni Nino me i ra pianos, të dukte sikur po fillon një orkestër. Ty po shoqëron një orkestër. Një adrenalinë e jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme. E kam bërë një koncert në hollin e teatrit, po siç nuk ka këna energjësimi për me rujt një flet volant, për me rujt nuk e di pse. Dhe nuk kam unë a fotoj pa tjetër që ja. Repertor ka qenë, kryesisht kanë qenë në fakt pjesë që unë edhe kisha mbrojt diplomen dhe ishin pjesë që prap do të kënoshin edhe janë kënu, sepse pa tjetër që po themi Violeta mund t'jenë kënu nga një artist ose artiste me 10 role ose 100 role, po thamë në rang botëror, roli Violetës, ose një x rol tjetër. Dhe unë i kisha ato pjesë, pavarësisht me ndonjë rifreskim me një shkodrane etj. Ma i mend kanë kënë Sensans, më duket, ka qenë një roman shumë e bukur spanjolle, Kodra e Lotëve, që aja po t'ishte aktuale përsëri për të kënu, nuk e di, nuk kam pa ndonjëherë, po t'ashti që po vjen fjala, ishte Sarasate, në fakt, një kompozitor. Pablo Sarasate. Pa, dhe e kam kënu në falë me fjallë shqip, sepse nuk rule, jo gjitha pjesë atëherë i kënoshim të përkthyera. Është kodra lodhve, që të gjithë në qajma, burrat tanë që shkojnë mërgime diçka të tillë. Kishte një përshtatje ndoshta. Kishte një përshtatje dhe po them, po të këno ajo përsëri, mund të thonë nuk e kam rimarrë në fakt asnjëherë këtë pjesë. Pa tjetër që kam në atë librin që unë kam pas pjesë një blok i malë të shkruar me dorë, se ashtu kena shkruar atë kohë. Edhe pjesë të tjera për momentin të ashtu ka kalu. Përveç recitali, pa tjetër që kanë vazhduar aktivitetet të tjera. Përsëri kam pas recital në 89, në vitin 89 me shoqëruese Zyrena Mihillin, e përshëndes shumë. Një mësuese e mrekullueshme Jona. Më ka shoqëruar në Shtëpinë e Kulturës që sot është konsullata, aty organizuaj koncert. Janë organizuar shumë. Për çudi, unë kam atë gazetën Drita. Në fakt që është publikuar aty aktivitetet e javës që ishte një. Edhe kam është e shkruar pra, e kam të ruajtur. Çuditërisht se po them nuk kena kanë në gjithësum për këto gjëra. Për me rujt e tjera, mas disa vite, pastaj fillon. Atëherë nuk ka qenë as Facebooku që të dokumentohej. Absolutisht, pas një aparat fotografik të paktën që ti kisha, ndoshta në këto institucionet mund kenë ndonjë dokument, nuk e di. Por përveç pastaj kanë vazhduar. Recitale, rreth 6 recitale kam unë, duke përfshirë edhe një në Ulqin në vitin 2011 që fakt po flasim më vonë, sepse unë kam dhënë si më atje. Është një periudhë interesante ajo, por duhet të vazhdoj me ecurinë tënde si këngëtare, edhe me shoqatat kulturore, grupin Rozafa Ekspresion, por edhe me shoqatën kulturore Prengjakova, me sa ti keni një kontribut shumë të madh. Patjetër, kam qenë pjesë e këtyre të 2 formacioneve korale, në fakt me Rozafa Ekspresion një periudhë të shkurt. Pak më të shkurt, një grup serioz, një grup që ka punu profesor Zefçova. Emra të nderuar, i përshëndesim. Patjetër, por që aktiviteti im dhe ajo, po themi, ma të përshpallosja e vlerave të zërit tim, për mundësi që ka Shkodra, ka qenë ato aktivitetet shumë të mira që ka bëha
Gjon Shllaku me grupin polifonik për Jakova, pra, që është formuar në vitin 97, në atë kohë që gjithkush për hinesh e din dhe nuk harrohet kur. Dhe në atë periudhë, pra, ne ashtu kemi shku herë pas herë në prova dhe duke na thot duke punu me pjesë të ndryshme, pastaj kemi pa koncerte qoftë në Shkodër, por edhe kemi pas edhe shumë turne me këtë grup jashtë Shqipërijet, pra, dhe kemi pas arritje shumë të mira. Unë dua të ndalem në këtë aspekt sepse të mbash në këmbë një grup të tillë polifonik siç është grupi kori polifonik Prenjakova, e shoqatës Prenjakova, nuk është e lehtë, është një punë këmbgulse. Ndjes, tepër profesionale. Është një punë që gjithmonë kulmon me suksese dhe evidenton dhe mban në formë të tillë artist, siç është edhe Mimoza që është këtu sot në studio. Keni qenë jo vetëm koriste, por edhe në të soliste, shumtën e koncerteve që ka realizuar ky grup artistik, pra ky formacion koral, kam qenë soliste, pra, dhe në koncertet tu, por shumë edhe në koncertet jashtë vendit, dhe kam qenë pjesë e suksesit të këtij grupi, të këtij formacioni. Unë uroj veçoj në fakt që mua më ka lënë shumë brez, të gjitha kanë pas atë rëndësinë e vet shumë të madhe dhe edhe po themi duartrukitje dhe vlerësimet, por veçoj koncertin për herë të dytë që kemi shku në Firenze, Palazzo Vecchio. Aty ka qenë një salla 500, me kujtoj edhe me saktësi. Ka qenë një koncert shumë madhështor i këtij grupi, me pjesë, me shumë pretendime polifonike, pra qoftë shqiptare, qoftë huaja, dhe unë me 2 pjesë që ishin pjesë ishin edhe më afër publikut, me thënë drejtën. Antiken? Jo, ishte arja nga Opera Carmen, ishte Habanera. Dhe ishte pa. Ishte Habanera, pa, dhe ishte Mozart nga Dasma Figaros, arja Kerubinit. Edhe ajo me pretesht shumë e bukur dhe po them, është edhe koncertale, por që ishte edhe një akustike mrekullueshme, më ka lënë shumë. Jashtëzakonisht, sepse kishte edhe një kënaqësi e veçantë për mua, ishte i pranisheve vllai im, kishte nga një qytet tjetër, e nga për më ndjek mua, po. Dhe ishte kënaqësi sepse normal që bashkëdhetarët vinin, na uronin e tjerë, por edhe të huajt, pra italianët, patjetër, me shumë konsiderata, me shumë, duke folja edhe për ato arje që kisha kënu, por edhe për gjithë repertorin, sepse ishte një koncert i nivelit, shumë të mirë, shumë të mirë. Atë e veçoj, por ama janë të gjitha koncertet me atë suksesin e vetë. Moza, ju nuk jene thjesht një këngëtare lirike, mezzo-soprano, por dhe një pedagoge vokalit. Keni patur një periudhë 20 vjeçare në shkollën e muzikës, jo pak, 20 vjet, pedagoge vokalit, me nxënës, me maturant që i ki përcjell në shkollën e lartë. Si e përcakton këtë periudhë? Breza të tërë këngëtarësh, me thënë drejtën, që nga viti 82 që unë përfundova studimet në Tiranë, mua e mërova direkt në shkollë muzikë që nuk e kisha menduar, më thënë të drejtën, dhe aty me një lëmsh emocionesh, friga, kënaqësia, pasiguria, shumë gjëra bashkë. Pra, si direkt të shkosh dhe të jepësh kanto mas 2 muajve që ke kryer shkollën. Aty ku kishte trokitur 7-8 vjet më herët, pak e ndrojtur, si do ta bëj, aty ti erdhe pedagoge tashmë, e sigurt, pavarësisht staf të mrekullueshëm nuk di, s'ka krahasim, kanë qenë koka të muzikës, apo dhe pjesëtarët e ato profesorat e kulturës përgjithshme, pra ishte shkolla dhe shumë mësues ka pas shkolla muzikës, shumë të gjithë specialista të artit. Edhe nxënës që janë përcjell për çdo vit. Shkodra ka qenë furnizues kryesor i
akademisë i Institutit të Arteve atëherë, akademisë përsëri sot që në shkollë. Të kujtohen disa nga nxënësit që ke patur të suksesshëm? Kam pas shumë të suksesshme një vajzë që ajo nuk u arriti të konkurrojë në Akademinë e Arteve sepse nuk ju përcollën dokumentat nga Shkodra, ajo vajzë ishte nga Fermoshi. Kishte ato siç kishin shumë edhe nga Shkodrat, kishin ato problemet pa të i kishte biografike që i kishte një agji saj dhe ajo ka ka një za i rrallë. Unë kam punu shumë me nxënësa tjerë, kam negju shumë nxënësa tjerë, por ajo freskia e zërit e saj mua nuk ka në vesh. Emri i saj është Lule Plumbaj. Lule Plumbaj, të përshëndesim. Të përshëndesim shumë kudo që t'jesh. Me shumë konsiderat. Nuk e di, unë kam pyet mas disa vitesh, pse ajo pati edhe motrën e vet në shkollë me një profesoresh tjetër, po nuk e di, kam pas pyet, po pastaj thoshin nuk e njohim, kam përshtypjen se mos ka ikti, po nuk e di. Më duket se ajo është në Shqipëri, por le të shpresojmë që në një farë mënyre ajo të ketë gjetur një streh artistike për të ushqyer shpirtin e saj të bukur. Moza, por janë periudha... Ka pas edhe nxënëset e tjera, Emiliana Palusha, një zë brillant, është aktualisht në Teatrin e Operës, zërat të tjerë që janë, edhe zërat të tjerë që kanë studiu për kanto, kanë kry shkollën e mesme për kanto, pa ma janë përkushtu një rrymë tjetër nga Vjolca Luka, për shembull, ka qenë nxënëse e imja aty. Vjolca me një repertor shumë të pasur, ka kënu shumë bukur klasike në Vjolca, por ama tani është fokusu dhe aty jep më të mirën e saj, dhe është e shoh që ka edhe ato kur që vëm ta ndjek, ka edhe repertorin shumë që i dinta për gjithë. Pra se ka shërby në fakt edhe intuita dhe eksperienca bën të vetën, por kam pas shumë nxënëse të cilët janë edhe në Shqipëri por edhe kanë kalu dhe kanë ndërtu karrierën e vet jashtë Shqipërisë. Në fakt, interesi për muzikën gjithmonë në mësimdhënie është fokusuar më pas në Universitetin Luigi Gurakuqi, aty ku ju aktualisht jepni mësim me studentët. Si është kjo ecuri, sepse edhe aty u bën disa vite, apo jo? Aty jam që nga viti 2002. Dhe në vazhdim jam pedagoge në ciklin e ullët dhe parashkollor. Në fakt ishin 2 vite, përpara 2002-shit, pra falë viti 2000, unë u aktivizova si pedagoge jashtme. Me aktivizuar si pedagoge jashtme sepse kishte nevojë në atë periudhë, se një nga profesorët nuk gjende në Shqipëri etj. Pra vendi ishte bosh. Dhe pash, në fakt, dhe duke qenë familjare. Pra janë disa ishte ajo kushti financiar që më shtyu mu që gjithsesi në një të ardhme pse jo unë mund të pretendosha dhe të isha e mbrëmshme aty. Dhe në vitin 2002, pra ai profesor nuk ka qit nuk u kthy dhe patjetër që u krijua edhe vendi për mua dhe që nga i vit e në vazhdim unë vazhdoj aty. Në fakt është një mënyrë tjetër, është më e thjeshtë për mua, mënyra e mësimdhënies, por metodologjia, mënyra e mësimdhënies është pak më ndryshe sepse në shkollë muzikës kemi qenë me një nxënës në një orë, 45 minuta, ke pas përballë nxënësin, ke pas pianisten aty që është punu pra për ndërtimin e vokalit e tjerë për të nxjerrë impostimin e këto që ka profesioni. Ndërsa aty kishe klasë auditorin me 30-40 studenta, do t'i jap teorinë e muzikës, jap po ashtu dhe rëndën tjetër kam teorinë dhe praktikë pra të muzikës, mësimin e notave, këto që janë që atyre do t'i duhen, por dhe lëndën tjetër edukimi koral. Në fakt është një lëndë me zgjedhje e jap aty edhe që ka shumë interes, them të drejtën, sepse është një lëndë që bazohet në temat të leksioneve dhe janë shumë të larmishme nga historiku i muzikës, muzikës folklorike, po filloj këtu, popullore, lirike, operistike, muzikës kryesisht për fëmijë,
për mënyrën e dirigjimit, për që ato të kenë mundësi nesër të organizojnë vetë një koncert me nxënësit e vegjël, me nxënësit. Kanë shumë interes dhe temat janë shumë të larmishme, muzika filmit, muzika bashkohore, e tjerë. Pra kam përgatit unë atë kursin e leksionesh për këtë lëndë, pra që vazhdon të jetë me zgjedhje në dhe fakt, e preferojnë. Sa rëndësishme është që një mësues i ciklit, sepse mësuesi i ciklit të ulët është një mjeshtër në vështrimin tim që formon shumë gjëra. E mia, po, shumë që nuk duhet neglizhohet, se gjithmonë flasim, kanë folë të tjerë që duhet i jepet rëndësi e tjerë, por duhet të shifet ndryshimi. Duhet të shifet. Muzika integron edhe lëndë të tjera. Natyrisht integron. Por po shohim pra muzika, gjuhët e huaja nëpërmjet muzikës. Po themi fiskultura. Janë të gjitha këto. Vizatimin që ose ndëgjon në sfond një muzikë, emocionohesh nga ajo, ban ngjyra të cilat të lidhen edhe me prirjet emocionit pa. Që i zhvillon tek nxënësit që në vogli. Është shumë e rëndësishme. Mosa, unë di që përveç Universitetit të Shkodrës keni edhe një lidhje, nuk e di si katedër apo vetë si pedagog. Si universitet është bashkëpunim mes dy universitetesh shtetëror, i Malit të Zi, por që ne japim mësim në fakultetin e mësuesisë në gjuhën shqipe. Ai është brenda fakultetit ku janë dhe studenta malazez, është godina tepër e madhe, por ka sallat e veçanta. Në Podgoricë. Në Podgoricë. Prej sa vitesh? Që nga viti 2006 dhe vazhdoi aktualisht. Pra një periudhë jo e shkurtër. 13 vite si ta. Po. Si është Ecuria? Çfarë interesi ka për atë si numër studentash, normal që pakicat, pse i thohat, janë ma pak se sa në Shkodër, janë të interesuar, i pëlqen pastaj edhe lënda, i pëlqen argumentet, i pëlqen të po ju në Ulqin, keni edhe lidhje me Ulqinin? Në Ulqin kam pas një kontratë të shkurt, pra, që nga viti 2007 deri në vitin 2011. Kam dhënë lëndën teme. Dhe më thanë kanto, solo këndimi. Madje keni patur edhe një studenta apo ndonjë student të dalluar? Po, Gjulie Pelingo, një studente shumë e mirë, që aty i kam pa mësimun, pastaj kam konkuruar, kam adresu në Akademinë e Arteve me profesoresh Suzana Frashëri. Përfundu pastaj aty studimet e tjera, dhe sot Gjulia është mësuese aty ku kam qenë unë. Është mësuesja e Ulqinit, e kantos, pra. Një zë shumë i bukur, kam gull që aja të vazhdojnë kanton. Se si fëmijë që kanë ato luatit e veta, por ama vazhdoj. Dhe kam pas edhe një sukses, një fat, mund të them, me këto fëmijët, me këto nxënësat e Ulqinit, sepse ndërkohë kisha edhe nxënëse malazeza, që ishin. Po më thoshti si zhvilloi mësimin, kisha pianisten shqiptare, pra, dhe ato edhe vajzat thoshin, edhe mësueset që këta kuptojnë. Por gjithsesi edhe gjuha muzikës ka terma që janë universale dhe nuk, por tinguit pastaj janë që s'ke, por gjithsesi kisha pianisten për çdo gjë, për sqarime etj. Ajo ishte një mezzo soprano e mrekullueshme. Në regjistrin tuaj? Në regjistrin tim. Edhe unë kam dhënë edhe pasaj, do të thot pjesë edhe që kam të mënë filesa. Hristina, me hë, Hristina Dragovic. Ecuria e saj? Shumë e mirë, dhe në vitin 2009, aty u bë një konkurim midis shkollave të muzikës. Unë isha në 2009, se deri në 2011 kam kënte në shkollë. Dhe unë u paraqita, u doshin nxënëse deri në 2. Në fakt këto 2 e kisha më të mirat, me thënë drejtën, dhe u paraqita, u organizote në Kotor, ashtë ajo shkolla ishte shkollë shumë e madhe e muzikës, Vida Matjan u quajte shkolla. Dhe aty ishte konkurim edhe për instrumente, ishte për muzikë dhome, etj. Unë paraqita nxënësit e mia në kanto. Dhe ishte repertori i përcaktuar me arja antike. Gjulia kishte pjesë shqiptare, unë i dhash romanc, Dhurat zemre, e Brent Jakovës. Kishte edhe një përsëri një romanc, aja këllojnë gjermanisht, se gjermanishtën e kishte gjufë që e dite shumë mirë. Gjulia, ndërsa Hristina, një arja antike,
Këndoj Scarlatti kam përshtypje. Po. Scarlatti. Sento nel cuore. Po. Scarlatti këndoj So Deep Is The Night, është një pjesë shumë e bukur, është lirike. Po. Edhe përsëri një romancë, po në gjuhën malazeze. Ashtu. Si u vlerësuan? U vlerësuan jashtëzakonisht mirë. Gjulia mori çmimin e parë, të thot lira arti thoshin ata, dhe Ristina çmimin e dytë. Pra dy çmimet I mora unë. Mendoj kam në fakt edhe diplomat e tyre, edhe te shkolla e muzikës, nëse qëllon ndonjëherë rruga janë aty të I reklamojnë ata gjithë çmimet e nxënësave, është aty klasa mimoza, edhe nxënësët kanë mbrojt këtë çmim, kanë marrë këtë çmim. Si u pritën në koncertin tuaj recital atje në Ulqin? Shumë mirë. Shumë mirë, unë gëshetova koncertin edhe me nxënësit e mia, do thot Kristina dhe Gjulia, por edhe sa nxënët e tjera që pavarësisht se ishin në hapat e parë, kishin zëra të bukur dhe u kënaqën që unë I përfshiva ato ishte shumë bukur, me shumë në fakt muza siç thatë duke qenë artiste, mësuese, pedagoge vokalit, grua, nan, zonjë shtëpie, janë të gjitha këto, si ka qenë betejë juaj për mbajtje në formë të zërit, sepse shumë aktivitete. Mbajtja në formë e zërit, se po më dëgjon tashti. Unë nuk është se kam majt, po themi ndonjë dietë veçantë, apo se ti përmende ato angazhimet e mia, gjithsesi nuk. Por ama nuk duhet zërin me shpërdoru, po themi, nuk duhet zërin me ato pijet alkolike dhe ato që janë absolutisht në natyrën time, as duhani nuk duhet, dhe madje unë kam edhe temat leksioneve në universitet që studentat porosisin edhe fëmijët që çfarë duhet bëjmë ne për të ruajtur zërin. Duhen. Pra, por thjesht jo, nuk jam mësu që në hapat e para që kam fillu kanton që mos të përdor shumë të nxehta dhe shumë të ftohta, këto ekstremet, do të thotë. Por ka pasur raste edhe duke pas kujdes, ka pas të klima etj. Pra, ndërkohë që zëri është po them instrumenti më I ndjeshëm, është bashkë me ne. Në fakt, ke ndonjë ëndër në sirtar që pret të realizosh, ose do të kishe dashur të realizoje në rolet tuaja apo në pjesët tuaja? Ato rolet ka jo pjesë, në fakt, sepse jo se kam menduar përpara, por nuk është kriju mundësia. Gjithsesi, sepse duke pas në fakt thosh, gjithë këto I sillja në kokë vetë duke lujt gjithë ato pjesë me pretendime, shumë, nga operat e ndryshme, qoftë nga Il Trovatore, dy arjet, Azucena, arja madhe dhe Stri della Vampa, shumë të forta, nga e Verdit është. Trovatore. Nga Ballo me maska, arja Ulrikës, shumë e vështirë. Kishi dashur të kishe një rol. Nga Rossini, pastaj pjesë me shumë kontraste kam kënu. Këto shumë dramatike në maksimum. Rossini një me agilitet dhe me një ndjeshmëri vokale etj. Pra kam kënu pjesë nga shumë opera, por ama unë nuk kam asnjëherë një rol të paktën një akt të një opere, jo. Dhe dëshira ime të paktën edhe për këtë periudhë sot ke mundësi do të ishte që t'jem më aktivizuar, domethënë t'jem më me ndonjë material modest, normal, që s'po pretendoj për këtë. Shoqata kulturore, Prenjakova, Kori Polifonik, që është gjithmonë një formacion në këmbë, të ketë një aktivitet të arshëm, ndonjë nuk e di, por janë bërë disa aktivitete, përsëri nuk isha pjesë e solistave, por nuk e di në të ardhmen, nuk e di hala akoma ato planifikimet. Zëri është gati, janë për ditë 33 normal që është me stafet kjo, por po them për zërin tim akoma është në formë, absolutisht në formë dhe në pjekuri maksimale muzikore. Moza, ishte një takim I
veçantë me ju sot. Po? Këtu nuk du të le pa përmend edhe sakrificat dhe ndoshta ato mangësit që unë kam mund të kem lënë në familjen time, sepse ju thatë edhe. Por kam pas një ndihmë shumë të mirë, shumë të madhe nga bashkëshorti. Bashkëshorti është mësues i matematik fizikës dhe ka pak kohë që ka dalë në pension, ka qenë në drejtor në shkollën pyjore, Femi Rakaj. E falenderoj shumë. Po ashtu, unë kam djalin Arlenin, i cili ka përfundu studimet për ekonomi financë, punon në një bankë. Arleni shumë talent, shumë nuk e di ka, po nuk e ka pas asnjëherë që për tu angazhuar. Po Andrina, baza juaj, Andrina kam shumë për Andrinën, do të thotë për që Andrina deri në klasë 8 ka qenë pjesë shumë koncerteve. Andrina ka qenë shumë e vlerësuar nga një figurë e madhe e Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë në koncerte që ka dhënë kur ka qenë e vogël. Besoj e dinë mend që ka vlerësuar dhe ka ftuar shumë profesor Ramadan Sokoli për timbrin, për zërin e veçantë, për jaret shkodrane. Andrina unë kënoshe në për shtëpi aty duke bërë punë dhe Andrina i riprodhote mas pak diç. Po ti kush ta mësoj? Të kam dëgjuar ty. Pra, kishte arje e tjerë që knote Andrina. Andrina është arkitekte. Andrina ka përfunduar studimet në Tiranë për arkitekturë, urbanistik dhe punon në bashkinë Shkodër. Po gjithsesi artistën e ka me vete. Pa tjetër, dhe unë dëshirë do të kisha pas, në fakt, kja është më e madhe që unë në një koncert të isha pjesë bashkë me Andrinën, pra do një tip këngë popullore, një duet që ta realizoshim bashkë, kjo është taman ajo që unë me të vërtet kisha pas shumë dëshirë. Me realizuar, nuk e di, por është një gjë realizuar. Gjithmonë kur përmendet familja, unë kam edhe Arleni ka fejuarën e vet, Erina, të cilën e përshëndes edhe Erina, ka përfunduar studimet në anglisht, shumë e mirë. Ja, pra një familje gëzuar, një familje bukur, një familje që gjithmonë kur e përmende ne zonjat e shtëpisë, sikur mallëngjemi paksa sepse ndjehemi atë pulsin e sakrificës, e bashkëpunimit. Pavarësisht se bëjmë etj, prap dukemi se sikur si kena lënë diçka mangut. Dhe më përpiqena, po kjo është i detyra jonë, kjo është ajo që na bëron nga brenda dhe është shumë gjë e bukur në fakt. Në fakt unë ndjeva jashtëzakonisht mirë në këtë rrëfim kaq të bukur në rrugtimin tënd në vite, të cilin uroj ta vazhdosh me plot sukses në rrugën tënde artistike, për krah njerëzve, dashamirësve të zemrës, familjes tënde, në ecurinë tënde moza si pedagoge, por edhe si këngëtare lirike në regjistrin e mezzosopranos. Të falenderoj shumë sot. Unë të falenderoj shumë, të uroj gjithë mirat dhe ishte unë nuk kam qenë pjesë e këtyre rrëfimeve, po themi, por ishte ajo profesionalizmi i juaj që mbani për me fol kaq lirshëm, nuk e di. Më ka bërë përshtypje gjithmonë ecuria jote dhe nuk i kam një ecuri e një jo se kam ne kush e di se qa aktivitet, po kur më kanë thënë nuk përkundrazi, një aktivitet shumë i bukur, i mirë, i duar trokitur, i respektuar. Jam përpjek. Gjithmonë të jesh kështu, qofsh nderuar, shëndet e jetë dhe mbarësi. Shumë faleminderit Merita. Gjithë të mirat uroj edhe ty dhe gjithë këtu stafit. Faleminderit. Gjithë mirat kalosh bukur.